Po, ma bëhet se në të më një skusa. Mirë, faleminderit, drejtor, si je ti? A i go? Mirë, faleminderit. Mirë, po duke në dhja. Fjalimi derisa vjen zotri përparimi se tani po harxho. Është përgjegjësi për neve. Po. Shumë. Gmail tjetër. Mirë, shumë ti. Qysh je? Faleminderit shumë për ftesën. Gjithsesi. Kjo për ndryshe edhe na ka kurorëzu mua edhe Krishniku. Që po ju ecë? Mirë, super, shumë mirë. One kid down, tash kismet edhe do tjera. Yes. Yeah, excellent, excellent, mirë se keni ardhur. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Përshëndetje, faleminderit, mirë se keni ardhur. Përshëndetje, përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje. Përshëndetje kryetar. Mira, butterflies. Yes. Para përfundimit. Urime, urime, ai mas 6 muajve ta. Për të ri djali, se më kthy karriera 18 vite mbrapa, si me Urime që është seni kryesor që ta transferohet në krejt, jo veç në Prishtinë, po në krejt Kosovën e mrekullueshme që bën për artistët, jetat e njeriut, fatmirë se e di që merret për te artit. Një punë e mrekullueshme që është multidimensionale. Faleminderit, është kënaqësi dhe me të pasur këtë mëngjes. Faleminderit shumë. Është privilegj për mu me marrë këtë ftesë mas marrë të juve. Edhe pa diskutim një stres shumë të madhe na keni hek se u anulu venue i parë dhe veç i kishëm shumë musafir që vinë edhe nga jashtë edhe nga Kosova dhe nuk dishëm kam ja bajt, çka me bo dhe komuna, edhe jo personalisht, na keni qëndru në krah, sporti, kultura e sportit edhe të emergjencës, se tash jam pak edhe nervous për pjesë. Edhe nuk dim sinqerisht çka kishëm bo pa juve. Nuk ish majt ky koncert, unë gjithmonë më del ajo fjalia në kokë që thonë "The show must go on". Dhe kur po më del që është fjalia, po më del një jo bashkarisht dhe besoj që edhe të gjithë publika, të gjithë ata që kanë me marrë pjesë në koncerti dhe në fund kur e Fantastike edhe krenohem me ta. Këto këtë mbështetje që keni bërë. Besoj që sante me të fund. E na e dim këtu në kryeqytet simbolin e din Hynerin në fran, që tregon ndihme e tjera tjera që në kohën ashtu letra shumta, më ashtu nga që po mirë. S'po të fituru. Pa, faleminderit shumë. Urime, Shumë urime, faleminderit. kjo veç një simbol që e me tregu që të kemi në zemër, të kemi për zemër, e faleminderit shumë për punën e mrekullueshme që bën. Besoj që djali jam kur dritit ka me qenë shumë krenar për O, ashtu. pa tjetër, pa tjetër me marrën gjithsesi, edhe kjo Je si shumë, rezultat. shumë, shumë e madhe, faleminderit shumë. Faleminderit. Shumë faleminderit. I po kam unë me kështu. Ma dorën të pak. Faleminderit shumë. Faleminderit. E kem Okej, a më një me bash.